Βασιλίκα! Βασιλίκα! Έβλα! Και του σκυπηρία! What? What, what? Και του σκυπηρία! I am a refugee English! English! Yes! Βασιλίκα! Σκυπηρία, ρεφουγιά τα πλώτα! Του Εγγλέζα που να τη Αγγρέκα! Εγγλέζα! Καπούνα σκυπηρία! Σκυπηρία που να σιούμ, ρεφουγιά τη σιούμ, που να μπλοκουέσκα! Κόφ, θα σπίφατε και πού να κόφ! Πάμε και πού να κόφ! Κόιντα η λίμγα, μιουζε η κεία, Olo le operite, aida yelimga müzeyce ya. Efendiko. Olo le operite, ay o e fol. Efendiko Çamili. Po kanaru disa greka ty për jashtë. Ca allergji. Kërkojm punë të shkretët janë aty jashtë. Çare? Sa grekër, halëgji. Më nga qmëndë, më nga qmëndë grekët, më nga qmëndë, më njanë greku, më njanë amerikani, më njanë francezi. Po ikë, vla, ka shtetet tjera sa duash. Ka e ka Francë në Anglinë, në plot, një e dy në Shqipëri. Nëjse, nëjse. Bjerë e dreqen, s'ilë e lartë. O greko, hadë. Hadë e brëndë, hadë. Jesus. Cilios, Çamilos. Ore, kopuk, këshantim. Këshaj, u ju efendiko Çamilos? E, unë jam efendiko Çamili. Qa kishe ti? Una ka marrë për puna. Puna? Ore, si ke arë ti? Me viz, me pashaport, apo nga mali, he? Oqi mali. Oqi mali. Unë viza e regula. Viz e regula. Pashaporta. Jo, mo. Kujte futi muar? He, greko, greko. A, qinica ju, qinica. Ka që kini allë ju, sa të vini. E filoni punë dhe ikni bëri naftët. Pasaj vjen policia jonë, u kapë, ju kopu një drutë mirë, një fshese dhe hëma tanë, se kemi polici të regullë dhe nuk kemi si ju andeja. Hajde, hajde, hajde. Ore nuk të pyeta. Si e ke emrin? Emrin, emrin. Kosta! Në asë si mënyrë, Kosta, të lutem. Afro, do të bëj një ndër të madhë, këta mos më haro mua, do të ndryshojmë emrin. Na, Kosta, do të bëjmë ka sem. Nuk ka emrë më të bukurja, mos më anko, ashtë emrë kërëvepër. Dhe sa herë të kesh ditën e ka semit, do të bëj pronari, me dhurata plotë. Do të cilë pronari të patate, qip, fasule, hudra, do të dhe i fustan dhe gjatë, përse në të lekë. He? Se s'kina ndër, po ngorti për bukën e gojës, po vdizi për bukë, mirë që më bajmë neve, e më më shikojshë, më morën ishë, morë atë me. E fendiko, qëpar pune dhe të bëjun? Qa pune? A duke është njeri mirë, njeri pa lafe je. Do t'jap një punë për bosi. Punë të shkëqyre. Punë e letësh, mos u mërzit. Ne. E, qyshe? Ne. Jo ne, se unë jam pronari, ti vetër. Punë e letësh, do marrë dhe kohë. A ty i ke për jashtë. Do t'i marrësh, avash. E këtu afreke, gjysore larkës. Në urë vajkurorë, do më u trepë. Meri, i mbush, i zbras, ka lezet shpirti. Bjene fatë. Ma më shikam, a shkja se të oqe. Ska bukore, më të t'i shoti u. Dymi. Lika. Dymi, leta, ndakëshin. Ndakëshin për mua. Por, una,
Nuk kam ardhur vetëm. Unë kam ardhur me gjineka. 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 Grua aja. Kese ku gura ty? Ne. Te mua? Ne. Ua qa njeri, ua qa njeri. Afro, afro. Ik lërëm hyrë në zemër. Për kokë të të më kemi zemër. E ke përdo? Ja. Dhe i gërë buta va me rikë të dhe? Vasilika! Vasilika! Ajde! Ah, unë fola mjeskip! Kushtë atë? Qopë. Kjo shpi pronari të babuqë. O si kalo gjera zhjë letë. Ti ku punët. Ko? Plura tavolinës. Ja, lere farë, s'ka nevoj. Nuk ka nevoj, ja, ja, ja. Qetë, qetë. Sa leftaja una? Do të paguaj mirë. 10.000 leka. Kosta! 10.000 leftaja! O, Allah dhe ka. Efendi, ko? Kordo, që kështë? 10.000 lefta, 2.000 lefta, una kova, kova! Ecë, ecë, diljesht, pa më diljerë. Kovët, shtëngoj fort. Kovët t'i ku puna. More vesh. Ate, shtëngu ti tashi. O, o që shtëngu? Të tash, shtëngu në punë, shtëngu punë. O që shtëngu, o që? Qive? E fëndikoja, një fjalla them Kosta një lafa? Po ti... I them një lafa Kosta dhe... Kosta! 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 Kosta fare! Kosta! A ishë bërka sëmë, bërgjë? Nga do të për të rridesh, këto do kishë. Ku ka këtu, zë ishë për të kollajti këtu. Kosta! Ikë rahati, se këti nuk ja varë! Moj, ma varë, ma varë. Unë bëtë të të si pronarë.